Tek Rudina doja të shkoja. Rudina, të lutam, ka disa element të cilët janë pak të pasqaruar. Dhe njëherë, denoncimin kush e ka bërë të kësaj historie? Denoncimin e ka bërë buri asaj të shoqes që ka patur. E na embra kova që është bërë denoncimi. Na vaj atit. Të lutem se nuk po e kuptoj. Atëherë janë dy kunata. Janë dy kunata. 16 dhe 19 vjeç. Apo jo. 16 vjeçaria është vajza jote. 19 vjeç e ka bërë denoncimin. Kush e ka bërë denoncimin? Po. Burri 19 vjeçares. Ajo 19 vjeçarje. Okej. 19 vjeçari apo burri i saj? Po. Jo, 19 vjeçari ajo ka bërë atë denoncimin. A pra, do me thëmë, kunata e ka bërë denoncimin. Kunata e vajzës tënde e ka bërë denoncimin. Ajo është. Po, kunata. Edhe ajo vetë dëshoj që... Kunata ka vajtu me burin, ka vajtu edhe me gocën time. Po, po, qëfar ka ndodhë, po, ka vajtë me burin... Ape me digjon. Po, dhe me gocën tënde, po. Po. Edhe kanë shtyra ata, si flasin ata, fletë edhe goca ime atje. Akuzim qupa ime s'ka, na i problem na ndoni nuk ka. Në mes të ditës nuk futen ata brenda në familje, se kush është ai njeri që të futet brenda në familje në mes të ditës. Që të futen i brenda për shumë që të bëjnë këto historit. Unë nuk besoj këto historit, se qupa ime është 16 vjeqe, edhe qupa ime tha nuk e kam problem unë tha se... Po 19 vjeqare është përdhunuar, ke informacione? Edhe atë tjetërë.